Păi, do t'ishte shumë mirë, edhe për Kosovën të ndodhë të ashtu si që pra po thotë zotri Meta, mirë po ne e dim që është e pa mundur, sidomos në klimën opozitare, tash për tash në Kosovë. Ju e kini pa për shumë, ka një opozitë cila fyën edhe me rëbë, shpije, si që ndodhi në seancën e fundit. Dhe ma dje si pas informacionet që kam unë, atë ditë, pra opozita. A është ka qenë incident i izoluar? Po do me kalu dikon tjetër. Nuk ka qenë. A lejon ta shpjegoj? Po. Pra sipas informacioneve që kam pasur, që për herë të parë po i them në këtë televizion këtu, opozita ka pasur në marrë dhe veprime radikale atë. Pra në momentin që nuk ka pasur me kalu komisioni hetimor. Tash ti veprimet radikale nuk kuptojnë aksione politike të përdora në kuvent. Gaz lociells? Nuk e di. Nuk e ka, nuk e di. Ishte shumë interesante kjo opozitë. Tash, duket e pa imagjinueshme pak. Jo, ka sigurisht që s'kishin pudova. Po, un po them për herë të parë që opozita ka pas ndërmend që të përdor mjete, ta themi, jo konvencionale në plot kuptimin e fjalës. Tash, sa i përket negociatave me Serbinë dhe bashkëpunimit me opozitën. Mendoj që është një pikprerje që është bërë qysh mati me lëvizjen e vendosjes. Në kuptimin edhe të historike politikë. Pse? Sepse lëvizja e vendosjes ka mbajtur qëndrime ta themi diametralisht të kundërta në kuptimin e negociatave dhe të dialogut në konsistencë prej lidhjes demokratike të Kosovës. Historike prej... të kabushme. Po mirë be mirë, po them, ta shë e vlerësojnë qytetari atë, e vlerësojnë edhe proceset. Mirë po, e qëfar po them është kjo? Që tashti, kur e ke një parti demokratike dhe lidhje demokratike të Kosovës, cila e ka nënshkru asociacionin me kompetenca ekzekutive, unë nuk mund të shkoj negociata për ta zbatu pro ato asociacion. Dhe natyrisht, në këtë element, ne kemi thirë nëse i kujtohet zotri Matoshi, një edhe Meta, një debat parlamentar në lidhje me historikun e negociatave. Kur ta themi opozita, filloj me pas kritika, pa fillu punën të themi në raport me Serbin kjo qeveri, në dhe në fillun me gjithë prej asgjë e kritik, ne e thyrëm një debat parlamentar, dhe në formë konsistente e shpalësëm kretë rukëtimin dhe vendimet të cilat i këshin marë qeverit e kalume. Dhe më kujtohet në atë seancë, Kryeministri Kurti doli dhe tha, ja, unë me këto gjëra po mirën, pra me gjëra të cilat ju e kini bu. Dhe tash, nëse këthejemi në perspektiv, kur lëvizja në ndosje, pra Kryeministri Kurti në këtë rast për çështje teknike edhe Besnik Bislimi, shkojnë në negociata, natyresht, Serbia, pra e mban të themi murin që nuk mund të shtime e shpërthy dhe thëtë, zbatoj i marveshët, kushtrimi ku e hapi emisionin. Serbia po ankosët, po dhëtë, ti nuk po i zbatën marveshët të cilat i kene nënshkru. Dhe natyresht, në pushtet, Kryeministri Kurti ka ardhë me premtimin që nuk do ta defunksionalizoj, ta themi, Kosovën në tansi, nuk do ta cënoj sovranitetin në teritorin e vendit. Ne kemi qenë edhe kundër hartave cilat jënë diskutu, jëshpia, barë dhe tjera, tjera. Dhe në këtë kuptim, menoj që qasja lëvizjeve vendosje, karshi opozitës, është qasja ma drejtë.